tani është koha të kalojmë në rubrikën Beauty me Erisën. Përshëndetje të dashur shikues të Beauty me Erisën, jemi rikthy edhe për një sezon pas një pushimi të shkurtër. Mirpo gjithmonë keni pas mundësinë me ndjek best of të sezonës së kaluar. Edhe këtë sezon kemi me pas mysafir të shumtë, edhe tutoriale të shumta, trike që ju tregojmë gjatë procesit të grimit. Si gjithherë unë ju sugjeroj produkte të shumta, të cilat i kam testu vetë, edhe mundohemi ja u gjetë produktet më të mira për përditshmërinë e juaj. Edhe sot kemi vendosur një tutorial me kriju me produkte kësaj radhe shumë ekonomike. Pra, ju kemi sjell një rutinë me produkte të shumta, të cilat janë të gjitha ekonomike dhe mundeni mi gjetë edhe në Kosovë. Pa humbur kohë, po e ndjekim këtë tutorial për me pas se si e kam kriju këtë grem, duke i përdor këto produkte dhe teknikat që si gjithherë ju asjeli në drejt për drejt tek ju. Faleminderit shumë që na ndjekni si çdo fundjavë, edhe kësaj radhe do kemi shumë çka të përgatitur për juve. Produktin e parë me cilin po ja nisim është patjetër fondatina. Këtë fondatin e kam marrë specifikisht sot që të ju rekomandoj si një zgjedhje shumë ekonomike. Kjo është prej Maybelline dhe quhet Fit Me. Nuanca të cilën do e përdori unë sot është 220 apo 220. Po e vendosi fillimisht pak këtu tek dora. Kjo fondatin, përveç që e ka një nuancë shumë të mirë, përshtatet shumë me tipet e lëkurës që janë pak më të thata, ka mbulueshmëri mesatare, mirë po kur përhapet në lëkurë, mbulon mjaftueshëm. Zakonisht e përhapi një herë kështu në për të gjithë fytyrën, pak edhe duke e masazhu në fytyrë, i jep mundësi që të shkrihet pak më mirë për shkak të temperaturës së trupit. Asnjëherë mos e harroni edhe qafën, ta vendosni edhe pak këtu që të duket i gjithë teni i fytyrës i një trajtshëm. Arsyeja pse në kohën e verës sidomos nuanca e fytyrës ndalon shumë me ngjyrën e trupit është që në fytyrë gjithmonë pa përjashtim në baza ditore përdori mbrojtës kundër diellit me faktor mbrojtës 50 ose SPF 50. Mendoj që një nga faktorët kryesorë që kontribon në ruajtjen e lëkurës, që nuk e lën me plak, që nuk e lën me kriju rruda, është me përdor faktor mbrojtës. Andaj gjithmonë fytyrën e kam shumë herë, shumë nuanca më të hapun sesa trupi, sepse gjithmonë përdori SPF 50 në fytyrë. Dimër verë, edhe është një këshill që ju ajap kështu shumë seriozisht, pavarësisht moshës, sepse vazhdimisht shkenca tregojnë që dielli është një nga faktorët kryesorë që ndikon në plakjen e parakohshme të lëkurës. Kështu që çfarëdo lloj kremi mbrojtëse që ju përshtatet, sa më i lartë faktori mbrojtës aq më mirë, spaku fytyrën edhe qafën, ta keni gjithmonë në rutinë. Di që preferuat edhe trupin, po trupin është shpeshherë pak më e vështirë me gjithë kohën me vendos faktor mbrojtës gjithandej. Së paku verës e aplikojmë, mirë po muajve të tjere di që është shumë vështirë, po të gjithë dermatologët, të gjithë specialistët e lëkurës, nëse është një produkt të cilin e rekomandojmë pa tjetër, është mbrojtësi kundër diellit.
ky ishte hapi I par, pasi jemi siguru që e kemi përhap mirë produktin e për të gjithë ftyrën edhe është një trajtëshëm, tash mundemi me vazhdu me korektor. Sot I kom përzjedh këta dy korektore dhe këta përfshihen në listën e korektorve që kanë një çmim shumë ekonomik edhe I kom testu vetë, e kom vërtetu që janë produkte shumë të mira. I pari është ky nga Catrice, mundeni me gjetë në thuajse çdo supermarket edhe kozmetik në për Prishtinë. Nuanca të cilën do e përdori unë sot është 039 edhe quhet Warm Olive. Është një nuancë pak më e errët edhe arsyeja specifike se pse e ka marrë një nuancë kaq të errët është se ta përdorim vetëm në këto zona ku kemi ndonjë puçër edhe dëshirojmë me mbulu ose më pak më shumë mbulueshmëri për shkak që fondatina nuk ka edhe shumë mbulueshmëri. Mirë po një tjetër këshill nga ana ime është që edhe nëse keni një lëkurë më problematike, mos shkoni direkt me fondatina që kanë shumë mbulueshmëri, sepse shpeshherë duke mundu ti mbulojmë ato pak zona ku mundemi me pas probleme në fytyrë, e bëjmë me shkas gjithë fytyrën të duket edhe më kesh. Gjithmonë përdorni një fondatin që I përshtatet lëkurës suaj dhe tipit të lëkurës suaj, pa pas nevojë me pas shumë mbulueshmëri. Pastaj e përdorni një korektor vetëm në ato zona ku po dëshironi me pas më shumë mbulueshmëri. Pse e kom marrë një nuancë goxha më të mbyllt apo një nuancë që ngjason shumë me fondatinën, se shpesh herë gabimi që bëjmë është përdorim një nuancë shumë më të hapun si kjo ose korektorin e një që e përdorim poshtë syve dhe në vend se ta mbulojmë apo ta theksojmë më pak atë zonë që e kemi problematike, ne pa dashje e theksojmë edhe më shumë, sepse duke përdor një produkt që ka nuancën kaq të hapur, I japim fokus asaj zone dhe pa tjetër që kam me u dok ma e hapë nuanca në atë pjesë në krasi me tjetër, pjesën tjetër të fytyrës për shkak që kemi përdor një nuancë që nuk është e njëjtë si fondatina. Kështu që nëse dëshironi me përdor korektor kudo në fytyrë, gjithmonë duhet ta keni parasysh që duhet të jetë një nuancë e njëjtë me fondatinën. Përveç faktit kur dëshironi me bo korektor poshtë syve, atëherë kuptohet mundeni me shku një deri në dy nuanca më të hapun se sa fondatina. Tash po vazhdoj me korektorin poshtë syve. Për këtë pjesë kam vendosur me përdor Wet n Wild. Kjo nuancë është medium neutral. Një nuancë pak më neutrale dhe vendosim pikërisht këtu poshtë syve. Shumë pak nga I njëti produkt, kam gjithmonë dëshirë ta përdori pak këtu në mes të ballit edhe në këto dy zonat këtu. Po e lëm këtë produkt të qëndroj pak në lëkur dhe po vazhdojmë me konturat. Kur japim pak kohë korektorit të qëndroj në fytyrë, krijon pak më shumë mbulueshmëri. Edhe sidomos nëse është një korektor si ky që është pak më I lëngshëm, jep hapësirë që ta krijoj pak atë mbulueshmërinë si produkt. Produkti tjetër që do e përdorim për kontura është ky nga Be Perfect, quhet Shape Stick dhe është nuanca frappe. Edhe ky përfshihet në listën e produkteve më ekonomike. Mundeni me përdorë çfarëdo lloj bronzeri tjetër që ju përshtatet edhe një prej brendit Catrice është po aq I mirë. Thjesht kur vjen puna te konturat I preferoj këta që janë në këtë formë për shkak që është më lehtë me apliku edhe më pëlqen me apliku kështu direkt në fytyrë edhe pastaj veç e shkri produktin me një brush. Këto janë zonat në të cilat e vendosim konturën dhe fillimisht do e përhapim këtë konturën që e kemi bo.
E pastaj do vazhdojmë me këtë pjesën e highlighter. Sepse në rast se kemi bën ndonjë gabim, po themi ose na është shkri kontura shumë sipër, mundemi me e përmisu me këtë korektorin që kemi vendosë. Thjesht me një brush e cila është pak më e sheshtë si kjo që kam unë sot. Kjo është nga For You Beauty, edhe quhet Cream Strobing Pencil 022. Preferohen me qenë brushat që janë pak ma kompakte që i ka fijet ma të mbledhura me njëna tjetrën, se është ma lehtë mi përhap këto produktet që janë të lëngshme. Dhe me njëherë po mundeni me pa dalimin mes anës që nuk i kam përfunduen dhe konturat edhe mes kësaj anës që i shkrim konturat, ai produkt që ju a rekomandova është me të vërtet shumë i mirë dhe është shumë e lehtë mu përhap. Do shta po mundeni me dalu që me shumë pak forcë në brush, veç se po shkrihet produkti. Edhe tek pjesa e shkrirjes së produktit duheni me pas kujtes. Unë preferoj këtë lëvizjen e brushës kështu duke e shtyp më shumë produktin në fytyrë sesa kjo tërheqja para mbrapa që zakonisht jemi mësu me bo, sepse pastaj mundet me prish pak bazën poshtë, pra të lëviz produkti dhe dëshirojmë që të gjitha produktet që i përdorim si për njëra tjetrës të shkojnë mirë së bashku dhe mos na prishet baza prej njërit produkt apo prej tjetrit, sepse pastaj është kogja fështirë me korrigju. Pak nga produkti i mbetur, veç po e kaloj këtu te kjo pjesa e syve, pastaj na bën më të lehtë aplikimin e hijeve për sy. Arrit tash tek pjesa e hundës. Për pjesën e hundës gjithmonë e përdori një brush e cila është pak më precize, sepse po dëshirojmë që këto vija t'i kemi sa më të drejta, kështu që një brush e hollë dhe më precize si kjo, na mundëson që me shkri produktin pak më mirë. Mundohemi kështu me kriju iluzionin e dy vijave për gjatë hundës. Edhe tërhekim deri te kjo pjesa e vetullës. Ky hap për shumë kënd mundet me udok pak i tepër ndoshta, po ka efektin e vetë sidomos në fotografi edhe e krijon atë iluzionin e një hunde më të drejtë, më të hollë, sidomos për juve që do shta dikush e ka kompleks, ose dëshiron me kriju iluzionin një hunde më të shkurt, shpesh her grimi mundet me kry shumë her më shumë punë se sa që dikush mundet me mendu. Me ka që përfundum edhe këtë pjesën e konturave, tash mundemi me vazhdu me një sfungjer, me përhap këtë pjesën e korektorit. Unë mendoj që është shumë më lehtë me përhap korektorin me një sfungjer sesa me brusha, sepse brushat kanë prirje milion disa vija, shpeshherë është pak më delikate kjo pjesa e lëkurës poshtë syve. Kështu që sfungjeri edhe e përthith një pjesë të produktet, pra nuk lem produkt të tepër, vetëm sa është e nevojshme të poshtë syve edhe është shumë herë ma i butë, ma i letë mu përdorë të kjo pjesa poshtë syve, që në jetë gjatësi apo një kohë për një kohë ma afat gjate, mos me pas probleme edhe me rudat.
што е веќе од пак продукт, кој продури се решт кад коректурим преј Wet n Wild, ветам тек ја пјеса кто, че ти ја пе пак ма шум мбулюеш мари. Ју ветам е кад продукт по чфар долој продукти че та пердорне, но се дешираме ме пас пак ма шум мбулюеш мари, еден нук по ја ујеп ај продукт специфик, джит му му дерим ја продур дюш треса. Што мерни булјуши маринче дешираме. Еде нук е невој ме друг продукт, осе ме чинит пак ноќен ме булјуш маринени продукти специфик. Таш është коха për пудр. Për пудр до ju асигурој кët продуктен прей нам, че чуе Translucent Setting Powder. Кјо нуанца нук паскан до ње нуанц специфике, про është ветом Translucent. Кшто дукат е да е ка ни сфунджер të сојен, едhe бренда është пудра. Marim pak nga kjoj produkt në sfungjer. Produktin e tepër të vendosim kështu tek dora, po ja kaloj shpejt edhe njëherë me sfungjer këtu poshtë syve. Para se me vendos pudrën, gjithmonë sigurojeni që e keni shtri mirë këtë produktin poshtë syve, se nëse leni produkt të tepërt, pastaj kur e vendos një pudrën, aj produkt ka me qëndru në qatë formë që e keni vendos para se me apliku pudrën, edhe mundet me ju japat iluzionin e rudave, që në realisht nuk janë aty, po thjesht është produkti që nuk është shtri mirë. Kjo pudër, përveç që ka një sasi të konsiderueshme, ka edhe një aromë shumë të mirë. Edhe krejt që e bënd të veçantë është që kryon një bazë shumë të mirë, kështu poshë syve, ju japë syve një iluzion thuj se ke vendosë filter. E krejt kjo me një qmim super ekonomikë. Kjo thjesht për mi u tregu që mundeni me kriju edhe grime shumë të mira me produkte që si janë të kushtushme. Po e vendosi pak nga pudra në këto zonat që kam prirje me kriju indyr gjatë ditës. Sidomos pjesët që keni ndo një puqër që si që e mbulova unë më heret kështu, pudra e sheshon, e bën të duket pak më dy-dimensionale dhe kështu edhe në jetë përditshme duket pak më pak ajo zonë, kështu që nëse keni një problem të tillë, gjithmonë ta keni parasysh edhe nëse është një zonë që zakonisht nuk përdorni pudër, të vendosni pudër. Edhe gjatë asaj kohe përdorni sa më shumë produkte që janë matë, sepse e theksojnë më pak teksturën e lëkurës se sa produktet e langshme, sepse produktet e langshme i dhe një tridimensionalitet, i theksojnë shumë ma shumë, vrehen ma shumë të gjitha paregullësit apo problemet që i kemi në fytyrë. Me një brush e largojmë pudrën e tepërt.
tash po vazhdojmë pak me vetullat. Produkti që do e përdorim sot është ky nga L'Oreal dhe quhet Infallible Brows. Nuanca që do e përdori sot është Pass dhe quhet Light Brunette. Është një nuancë ngjyrë kafe goxha e lehtë. Ky produkt e ka një brush shumë të hollë, brush. Të themi është si formë lapse, po e ka majën shumë të hollë që e lejon me qenë ky produkt shumë preciz. Edhe e mira është që ka një çmim shumë ekonomik për faktin që është një produkt kaq i mirë. Unë për vete e përdorin në përditshmëri edhe jam person që kam provu shumë produkte për vetulla. Prej atyre që kanë çmime më të larta deri te ato që kanë çmime shumë ekonomike. Edhe ky mendoj që është një nga top produktet që për çmimin që ka është produkt fenomenal. Gjithmonë e përdore për mi bo vetullat edhe në përditshmëri, sepse ngjason shumë me produktet e vetullave prej benefitit dhe ata e ka një laps të ngjashëm. Edhe është sa 1/3 e çmimit. Edhe mundeni me gjetë lehtësisht në Kosovë, në shumë kozmetika. Madje edhe në për supermarkete në disa vendet të caktuara. Lehtësisht po e formësoj vetullën. Kryesisht e pjesa e bishtit, aty fokusohemi pak më shumë që t'i japim një formë. Edhe këtu në fillim të vetullës që i krijojmë ato fije. Ky produkt e ka edhe këtë brushën e vetë që është shumë një lehtësim për t'i bo vetullat, sepse gjatë kohës që e aplikoni këtë produkt, mundeni edhe me përdor brushën për me qenë ma preciz. Korektor edhe një brush të shesht, mundemi gjithherë me përmisu formën e vetullave në ato pjesë ku keni bu ndoshta ndonjë gabim. Për mua shpeshherë është kjo pjesa e bishtit. Kjo është njëra ma e letë dhe ma e mirë mendoj për me korrigju qëfar do lloj gabimi edhe me theksu ma mirë formën, me qenë ma precize. Dhe ja, me njëherë më mundeni me pa dhe dalimin mes vetullës që nuk e kemi përdor lapsin edhe vetullës që e kemi përdor lapsin. E përsëritim hapin e njëjtë edhe në anën tjetër. Përfundum këtë pjesën e vetullave pasi jeni të lumtur me qysh po dalë rezultati edhe i keni mbush. Po vazhdoj me një fiksues për vetulla. Kjo është prej NYX edhe quhet The Brow Glue. Është një fiksues shumë i mirë i vetullave, pa ngjyrë. Thjesht i bën vetullat me qëndru në atë vend
në cilën I fiksoni. Edhe mendoj që është një metodë shumë e mirë për mi bo vetullat më dok pak më të plota, nëse veç se nuk I keni vetullat e plota në naturalisht. Nyci është një nga brendet e preferuara botërisht për kualitetin e produkteve edhe për faktin që nuk janë të kushtueshme. Pra merrni produkte shumë të mira me një çmim fantastik. Kaca I përket vetullave, po vazhdojmë njëherë me sytë, po e vendosë fillimisht këtë korektorin prej katris, kjo nuanca pak ma e mbëllë që ke, përshkak që po du me bu një grim që anon ma shumë nga ngjyra kafe, pasaj me një brush e përhapim produktin në gjithë kapakun e syrit, gjithmonë sugjeroj me përdor korektorin apo një bazë për sy para se me vendos hije të syve se qëndrojnë ma gjatë, pigmenti I tyre shfaqet ma shumë. Dhe pas e një siguru që e keni përhap produktin një trajtshëm në të gjithë kapakun e syrit, mundemi me vazhdu me një palet. Paleta që e kom përgjedhun sot është kjo nga teknik. Teknik në përgjësi ka paleta shumë të mira që kemi testu edhe ma herët tek Beauty Merisën, edhe ka ndalë paleta shumë të mira në krasi me qmimin që kanë. Edhe duke marrë parasysh që këto paleta shumicën e raseve janë të inspiruara, pra nuancat janë të inspiruara prej paletave të tjera që janë shumë herë më të kushtueshme. Kjo sidomos është një kopje të themi e paletës prej Huda Beauty-t që dihet që ka një qmim shumë herë më të lartë. Me një brush si kjo, që është pak më lirshme, po e marim këtë nuancën e parë, që ngjason me një nuancë ngjyrë kafe, dhe do e aplikojmë në përgjithë kapakun e syrit. Nuk po e bojmë sot një grim edhe shumë të ngarkum, mirë po gjithmonë preferoj që në pjesën e jashtme të syrit me pas një nuancë ngjyrë kafe, sepse shkon me të gjitha ngjyrat e syve, sidomos nëse keni sytë ngjyrë kafe, mendoj që është një nuancë që e komplimenton shumë ngjyrën e syve edhe duket shumë bukur kështu. Përgjatë kësaj pjesët të syret. Me një brush e cila është ma vogël edhe ma precize e përsëritim hapin e njëjtë vetëm të kjo pjesa poshtë syve. Shumë pak, po thjesht mos mu duk që kjo pjesë është pa produkt fare. Lehtësisht të aplikojmë pak nga kjo nuanca ngjyrë kafe në paletë. Ka preferoj pak më shumë tek paletat zakonisht që janë matë kushtushme është që I kanë edhe emrat
përgjatë nuancave, sepse është ma letë me bo tutoriale në atë njërë. I kanë disa numra mrapa, po është pak e fështirë një atë që lutë cili numër është, po më duke që kjo është numri 3. Ti do qoftë ju mundeni me pa cilën nuancë po e përzgjedhi në video. Vazhdojmë me një brush tjetër, e cila i ka fijet pak më në kant, edhe po shkojmë me këtë nuancën ngjyrë kafe që është goxha më e errët. Marim pak nga ky produkt, produktin e tjetër është tapered, sigurohemi gjithmonë që ta largojmë prej brushës që të mos na bie kështu në fytyrë dhe të na prishë bazën. Këtë produkt e fokusojmë vetëm te kjo pjesa këtu e syrit. Pjesën më të jashtme, që t'i japim pak dimenzion këti grimi. Lehtësisht e mbani brushën. Kaq sa ju përket këtyre nuancave, po e përzgjedhim tash një nuancë kështu që ka shkëlqim. E veçanta e kësaj nuancës në mes është që është një nuancë e langshme, pra është si tip gel, që të duket kjo pjesa e syve me ma shumë shkëlqim, kështu që po aplikoj pak nga kjo nuancë fillimisht. Edhe pastaj ja vendosim edhe një shkëlqim tjetër sipër. Po e marr pak nga kjo nuanca tjetër, që ngjason me një nuancë ngjyrë ari të lehtë, ari champagne. Edhe vendosim te kjo pjesa e përparme e syrit, për shkak që e përdorëm me datë bazën si gjell, e thekson pak më shumë këtë nuancën që ka shkëlqim. Nuk po e ngarkoj grimin më shumë, po e shkri veç edhe pak këtë pjesën e nuancës kafe këtu, që të jetë një shkrirje pak ma koherente mes dy nuancave. Edhe po vazhdoj me një liner shumë të hollë, veç sa mi e pak ma shumë dimenzion. Kjo është prej Sephora-s, edhe është nuanca 02, një nuancë gjyrë kafe. Këta linera prej Sephora-s ka një qmim shumë të mirë dhe janë produkte shumë të lehtë për mu përdorë edhe shumë të pigmentume. Po vazhdojmë me një thyrse të qerpikve edhe një maskar. Maskarën që do e përdori sot është kjo prej L'Oreal dhe quhet Lash Paradise Waterproof. Pra është një maskarë që është rezistente ndaj ujit, që për mua është shumë e rëndësishme me pas maskarën që është rezistente ndaj ujit, sepse nuk transferohet në fytyrë gjatë ditës, sidomos verës që është koha më e nxehtë, kemi prirje mu djersit,
ky produkt qëndron në fytyrë pavarësisht të gjithave, edhe I për shkak që është rezistent ndaj ujit, I kthen shumë qerpekt edhe qëndrojnë në këtë formë gjatë gjithë ditës. Kjo është maskara ime preferume që sa vite, edhe ende nuk kam provu ose me ndryshu ose me marrë ndo një tjetër. Kështu po duken qërpikt vetëm me maskarë, si gjithar mundeni me vendos me apliku edhe qërpik artificial. Unë po I përdori sot këta nga Ardell, cilët veç I kam prej dhe do e vendosin vetëm pjesën e fundit. Kjo është një këshill që ju ajap nëse keni dëshirë me pas një pamje pak ma natyrale të qërpikve, mos më udok edhe shumë artificial. Atër veç I merë një qërpikt edhe I shkurtoni, e mbani vetëm pjesën e fundit, sepse e vendosin në pjesën e fundit të syret. Gjatë kohës që thahet në gjitësi I qërpikve, po vazhdojmë me blush, do e përdorim këtë paletën prej teknike, cila I ka disa nuanca shumë të bukurat në ngjyrës pink. Me një brush si kjo, cila është shumë e përshtatshme për me vendos blush, brusha është prej Real Technique dhe është numër 400, po e marim këtë nuancë në gogja të pembe që kemi këtu sipër. Produktin e tepërt e largojmë nga brusha edhe vendosim direkt në molza. Mendoj që blush është një faktor kyç që grimi juj mu dok shumë koherent sepse e lidh gjithë pjesën e fytyrës, kështu që asnjëherë mos e bëni skip këtë pjesë të rutinës. Deri tash janë tha dhe qërpik, tash mundemi mi apliku. Thjesht e plotësojnë grimin, gjithmonë kam qef mi vendos edhe një palë qërpik artificial që mu lidhë dhe gjithë grimi shumë bukur. Për fund po vazhdoj me pjesën e buzëve, e kemi fillimisht lapsin nga Mimo, këta janë lapsat e mi të preferum që një kohë shumë të gjatë edhe duke marë parasysh që kushtojnë vetëm 1 euro, është e pabesushme, se e kanë shumë kualitetin e mirë, janë shumë të pigmentume dhe kanë shumë nuanca. Zakonisht nuancën që e përdori është 002 Skin, është një nuancë shumë e mirë në ngjyrës kafe. Për buzëkuq të e përdorim këtë prej NYX, nuanca është Abu Dhabi. NYX e përmenda dhe më herët që ka shumë produkte të mira dhe që kanë qmim të vëlletëshëm,
sidomos ky produkt që quhet Soft Matte Lip Cream. Është një produkt shumë i mirë për buzë. Është pak më i butë, më i lehtë, mundesh me marr lehtësisht gjatë ditës edhe i ka këto nuancat pak më nuçe që janë shumë të përshtatshme për përditshmëri. Dhe e hapi fundit për buzë është të vendosim një shkëlqim. Ky produkt është nga brandi Lovely dhe ky një brand që njihet për çmimet ekonomike që i ka. Kjo nuancë është një nuancë ngjyrë pjeshk e lehtë. Mundeni me vendos edhe veç shkëlqim, po japim pak një nuancë pak më pink që të lidhet me këtë pjesën e faqeve dhe të syve. Edhe kaq sa i përket këtij grimi, tash është kjo faza ku mundem i largu këto dy kapset e vogla, sepse grimi vetëse ka përfundu, kështu po duket rezultati final. Mendoj që ka dalë një grim shumë i mirë, duke marrë parasysh që kemi përdorë krejtësisht produkte që janë ekonomike. Muj me thonë që sigurisht 99% prej tyre keni me mujtë mi gjithë edhe në Kosovë, edhe aq ma tepër është një mundësi e mirë për krejt juve që keni fillu ndoshta mu grimu ose jeni në fazat e para të grimit, nuk po të shironi me shmenzu shumë derisa të kuptoni se cilat produkte funksionojnë për juve, cilat jo. Kështu që keni opcione shumë të mira edhe të voleshme për me kriju një grim shumë të mirë për përditshmëri apo për ndonjë event të veçantë. Faleminderit për këtë juve që na keni ndjek deri tash, dhe vazhdoni me na ndjek. Kemi filluar një sezon të re, do kemi edhe shumë mysafir të tjerë në kuadër të kësaj rubrike dhe si gjithherë materiale të shumta në kuadër të fundjavës. Vazhdoni me na ndjek për materialet e tjera që i kemi përgatitur për juve.